Ka nisur ditën ashtu siç e bëjmë shpesh herë. Do të kujtojmë dikë që ka lindur pikërisht datën 22 dhjetor të vitit 1903. Është një artist i madh, duhet thënë, siç është Odise Paskali. Odise Paskali, për të cilit kemi shkëputur pikërisht këtë frazë, shumë e bukur. Unë nuk jam skulptor në kuptimin profesional të fjalës, ka thënë ai. As poet në kuptimin tradicional dhe as filozof në kuptimin shkencor. Jam njeri, çdo gjë njerëzore më ka tërhequr. Linda, jetova dhe do të vdesi varfër. Ka thënë Odise Paskali, një figurë jashtëzakonshme, duhet thënë. E po sa e mençur, do të thosha unë. Edhe me sa përvojë. Jam njeri, thotë, çdo gjë njerëzore më ka tërhequr. Linda, jetova dhe do të vdesi i varfër. Ka përshtypjen që këtë ka thënë dikur në, po themi, pjesën e mbrëmë të jetës vetë, se duket që është një njeri që ka jetuar, që arrin në to se, kur je i ri, do thua, jam fotograf, jam regjisor, jam ku diun se ç'jam unë. Por kur merr vesh pastaj se si është e tëra, kam përshtypjen që del tek ai sensi që mund ta thotë dikush si Odise Paskali. Po e kujtojmë, Odise Paskali ishte skulptor, poet, eseist, përkthyes, botues dhe akademik. Cilësohet si themeluesi i skulpturës shqiptare dhe një nga personalitetet më të rëndësishme të artit shqiptar. Hapat e parë të karrierës së Odises janë në fushën e publicistikës. Ai u shqua në estetik dhe gjithashtu edhe në kritik arti. Me statuet e Odise Paskali, disa nga qendrat në qytetet kryesore shqiptare morën një pamje të re, duke fituar dhe një identitet të tyre. Monumenti i Pavarësisë në Vlorë, ushtari i panjohur, monumenti i Skënderbeut në Tiranë, në bashkëpunim me Andrea Manon dhe Janaq Paçon, e shumë të tjerë. Veprat e tjera të Odise Paskali ndodhen në Galerinë Kombëtare të Arteve, në Muzeun Historik Kombëtar, si dhe në disa muze dhe institucione qendrore të vendit. Ja ku po i shikojmë disa prej tyre, ndoshta ju nuk e dini, po janë këto që ne i ndeshim për herë, sidomos në qytetet tona, sidomos në kryeqytet, Dea dhe Çerçistopulli, dhe i ka bërë pikërisht ky njeri, mbajnë firmën e tij, një skulptor, të thuash pak skulptor, sepse ka qenë një artist në kuptim të gjerë dhe të plot të kësaj fjale, dhe pse ai preferon që të thuhet, të thonte për veten që ishte thjesht një njeri në fund fundit, edhe i till ngeli. Ja ku është portreti. Janë ikonike, janë vërtet ikonike disa. Gjen shumë pak fotot të tij, është e çuditshme. U përpoqja shumë, shumë pak, por më tepër flasin veprat që ai ka lënë edhe për cilat kujtohet. Pra donin ta nisnim pikërisht me Odise Paskalin, i cili ka lindur pikërisht në 22 dhjetor 1903. Mirë.